ju. Po, për mua koha ka fluturuar, absolutisht po, dhe merit për këtë fluturim e keni... E keni ju që me të qeshurat tuaja jeni bërë absolutisht një... Po, jo, ne, një gjon nga vjeshta për e qëruar. Hajde, moj dreq, hajde, hajde, hajde. Urdro, qa do? Të kam sjell biletën e udhëtimit që prorosite. Po pse... U shqetësove që të vije deri këtu, mund ma kishe dërguar thjesht me e-mail. Po s'kam e-mail në kompjuter, moj, vetëm e-mail kisha. Okej, mund ma kishe dërguar me e-mail. Unë përpoj që a moj, po s'po gjenja do të enterin. Ma heq ajo Lonilda që mos t'yn Facebook-t. O zot, ajo Lonilda dhe shumë durim ka, po nuk e di. E shikon që jam me zënë. E me mirë. Ik tani, hajde. Po pse me punisht që e jotja, s'ke përvura njerë të shkullësh fasuleti. Më falë, ke ardhur të mjapësh biletën apo të mbësh mua logaritës, po e kuptoj të ne? Moj shqyqyr, shqyqyr që ke punë, po... O Jona, sa e ke rogën ti? Nuk kanë fund, jo, nuk kanë fund. Goce, e para njerë nuk është fare e udhës bësh këto pyetje, e dyta mund kishe provuar edhe i qikë më gjatë, i bje nga pëkinat paktën. Më falë, moj, më falë. O Jona, ke qena njerë në kjënë ti? Jo. Po sa e ke rogën? Shikota, një e kam të knajqme, të mjafton kjo? Po, me sa zero ishë knajqësia jote? Lazina, nuk më pëlqen të flasë për vetën, janë gjëra shumë personale. Po, s'ka i gjëja, flasin për besin. Sa mërë besi dhe kujqon? Nuk e di, do me thënë, do më pëlqen të ta dia, po nuk e di. Moj, nuk e di. Po që altini i merë një 300 miljak muaj? Moj, jenë të rezia po jo? Je duke e te pruar tani, a? E me se më duhet për të bërë një sondajsh. Qa sondajsh e me? E me për vete, se do bëjmë njesër pas njesër e famshme unë dhe s'duat më bjeri një fark një surpriza kur të marrë rogën e parë. Oke, oke, e kuptova, e kuptova. Moj, tashi, i merë një 200 miljak muaj t'i jone? E? Marë 400. 400? E? 4 në koka i që t'jep rogën t'y, moj? Pse mi? Moj! Po ti del këtu, ben qef dhe paguash një loj me mua që punoj 30 dit një avë. O ti gjagji që jep lek të kësaj, ta shi më merë mua prezentuse se 5.000 lek puntata duam. E, avash tani se e te prove tani, po exageron gjithë mua betin. Për qa ke ardhur këtu, mjep atë biletën edhe ik? E, më i mirë, më falë, drejqë se sta shgja, na biletën. Shife, moj. Që ke bërë kësaj bilete, moj? Ua! Që është kjo bilete ndarë për gjusë, maj? Shumë, tha Lonilda të benja. Si thami? Më tha, pri biletën jonës, po pria me kujdese e budalajqe ti. E qa bërë ti? E preva me gërsherë. Shifë sa drejtë e kam prerë. E të mërshme, e të mërshme. Unë nuk e disi Adela jo me ty. Ej, ej, po mirë kjo. Kjo thot Tirana, Australi, moj. Që është kjo destinacion që më keni vënë? Unë kam kërkuar Austri. E me për në Australi e ke? Në Austri, jo në Australi, në Austri. Qysh mëj, po pëse me nuk i thrasi në Australisë shkurt Austri? Jo. O, zot me këta. Na, mere këtë bilet edhe shko anulloje tani, hajde. Po ku ti u moj të anullojnë? Mësa? Po këshu i bje shumë gjatë, jo ne? E po si doja bëjmë pra? Po ikti në Australi. Moj, jenë të reziti, qërë punë kam unë Australi njëherë? E me mirë se ti do të fillosh direkt prezentuse, fillof jelja u linjësh njëherë. Shiko, nuk kam asë ko dhe asë punë Australi, nuk kam që të bëjë atje. Lëngër, e di ti ku është Australia, moj, e di sa largësh? E di. Ha, sa largësh? Ishë më largë se lushnja. Pra ndaj, ja vlen të vizitohet. Po, ja vlen të vizitohet, po shive njerë sa qmimi biletës aty shive, shive mirë. 1.000 euro qmimi biletës. E me mirë, se ju që merë një 400.000 lek për 4 herë dalë televizor, të keni lek. O, jenë të rezitit tani, hajde ik tani se do merë me vetë me Lonildo, në nuk merë me ty. Jo, jo, aman të keqen, ta regulon një unë biletën. Jo, jo, s'ke qa më regulon fare, do flasë me Lonildën. Ik tani se do flasë me të. Do ta regulon një unë, vetë mosë mërzit. Po. Po. Vërtet duhet keqë durima jo, Lonilda. Po.